明白了。反正得接你。懂。Shumë kanë folur të ditë në emër të ligjit dhe të moralit në lidhje me pozicionin tim si ministri i brendshëm në raport me një vendim penal të drejtësisë italiane për vllajin tim, si dhe kundrejt një bizetet të ti me një bashkëpunëtor X për trafik droge. Nëse do të ishte për një pjesë të atyre, për të mirën e përbashkët janë të pakt në numër të njerëz, të cilët të ditë në kohë të ndryshme, në vëndet të ndryshme, dhe në njërat ndryshme në lidhje me këtë raport të si përsituar, janë rrekur të më tërgojnë ligjin dhe të më vendosin për balë pasqyrës së moralit, unë sot e gjithëherë, nuk do të denjoja të shpenzoja kohë, energji të paktën kështu si po e bëj tani. Sharlatanët politik dhe të çdo lloji tjetër, shpifësit dhe spekulantët politik dhe të çdo lloji tjetër, shantazhuesit politik dhe ata të çdo lloji tjetër, intrigantët politik dhe të çdo lloji tjetër, dhe shkelësit e ligjit të gjithë së bashku, për asnjë shkak dhe për asnjë arsye morale apo më shumë akoma, për arsye ligjore, nuk e meritojnë asnjëherë të respektosh kërkesën për shpjegime kundrejt tyre. Bërë kështu edhe kur je funksionar politik dhe investuar me detyrimin për shpjegime. Disa prej kategorive më sipër meritojnë injorim dhe përbuzje dhe të tjerët ballafaqim të plot me ligjin dhe përballje me pasojat që prodhon veprimi dhe forca e ligjit kundrejt tyre për çfarë ata në shkelje të ligjit kanë bërë. Si funksionar i lartë publik, si përfaqësues politik interesave publike dhe qytetare, po e vendos sot veten time në pozicionin natyror të llogaridhënësit, vetëm në respekt të plot të së drejtës legjitime që kanë qytetarët e ndershëm të këtij vendi për t'i kërkuar shpjegime çdo zyrtari publik. Si ministri i brendshëm i akuzuar, si i lidhur përmes vllajit tim me trafikun ndërkombëtar të drogës, obligimi im për sqarime dhe shpjegime kundrejt opinionit publik, bashkëpunëtorëve të ndryshëm vendas dhe të huaj, bëhet edhe më detyrues. Ndaj, qytetarët e këtij vendi kanë gjithë të drejtën që fort të kërkojnë të dinë kush është ministri i tyre i brendshëm, si qëndron e vërteta për akuzat që bëhen për ta. Serioziteti dhe përgjegjësia institucionale dhe ligjore që i mvesh vetes sa herë që mbajnë një zyrë publike, më detyrojnë që këtë shpjegim ta bëja në mënyrë profesionale bazuar në fakte dhe në prova. Vetëm pas ndërmora të gjitha iniciativat përkatëse dhe përfundova marrjen e çdo informacioni të nevojshëm për këtë shpjegim, i paraqitem sot opinionit publik për sqarime sa më poshtë vijon. Lidhur me çështjen e dënimit të vllajit tim Agron Xhafi. Siç është e njohur, vllai im ka marrë një dënim penal në Itali. Gjeshëm për balë qytetarve dhe zgjesëve të mi, disa herë, në disa vite rjesh që nga viti 2002, kam bërë deklarime publike në lidhje me këtë çështje. Kushdo që dëshiron të verifikoj vërtetësin dhe koherencën e tyre në vite, mund të bëj lesisht pasi janë publik. Në interes të momentit, po e risil publikisht këtë çështje. Ngjarja ka ndodhur në vitin 2002. Vllai im ka qenë rreth 25 vjeç në atë kohë. Autoritetet italiane e kanë ndaluar për rreth një muaj dhe e kanë liruar duke urdhëruar largimin e tij nga Italia. Në atë kohë un kam qenë ministër i ndërtimit dhe i turizmit në qeverinë me kryeministër zotin Pandeli Majko. I pa detyruar nga ndonjë normë kushtetuese apo ligjore, në respekt moralit i kam kërkuar kryeministrit kohës dorëheqje. Duke vlerësuar qëndrimin dhe pozitën time në lidhje me këtë ngjarje, si dhe pasi u shqyrtuan rrethanat të shkalla e implikimit të vllajit tim në këtë ngjarje, përfshi dhe konsultimin me autoritetet përkatëse italiane, kryeministri Majko nuk e pranoi dhe refuzoi dorëheqjen time. Ju garantoj dhe për këtë janë të gjitha faktet,
se vlejmë jo vetëm për atë një qast nuk ju fshehetimit dhe gjykimit, por në mënyrë të vazhdueshme. Ka kërkuar të marrë pjesë në gjykimin e kësaj çështje në të gjitha nivelet e gjykimit. Edhe pse vendimi përfundimtar ka vite që është në fuqi, vëllai im asnjëherë nuk ju fsheh autoritetet. Asnjë veprim imi, jo vetëm sot si ministër, por edhe më parë, nuk ka krijuar imunitet apo favor kundrejt ekzekutimit të vendimit penal ndaj tij. Unë asnjëherë si funksionar publik dhe akoma më shumë si ministri i Brendshëm nuk kam bërë kompromis me paktin se vllai im nuk do duaj të vuante dënimi e dhënë. Edhe pse ajo, çfarë ai bëri shumë vite të shkuara, më parë qëndron në një shpërpjestim të madh me dënimin e dhënë dhe me gjendjen dhe sjelljen e tij të re në jetë. Si një vëllai i përgjeshëm, unë kam bërë gjithë çfarë kam patur në dorë, që një vëllai të kthej në personin që është i denjë për vlerat e familjes sonë. Vlera për cilat unë jam krenar dhe më kanë ndryshuar mua në rrugën time të jetës dhe atë të politikanit. Dhe një vëllai shumë shpejt ju kthye normalitetit. Mbaroi arsimin e lartë, krijoi familje, të ndërtoi jetën e vetë, bazuar në mund dhe në djersën e ti. A i asë kërkoj, dhe asë njëherë, vlaj ti, politikani, Fatmir Xhafaj, nuk i krijoj favore apo privilegje në shkelje të ligjit. Asë një. Sot, unë dhe gjithë familje ime, jemi të goditur shumë, fort shpirtërisht, dhe vujtja shpirtërisht peshon më shumë, për faktin se dënimin po shkon të avuaj një agron, që nuk ka asnjë lidhje me atë të 16 viteve të shkuara. Ne do të gjejmë forcë dhe kurajë për ta përballuar këtë situatë të pazakontë familjare, për t'ia bërë sa më të lehtë dhe sa më të përballueshme nënës, bashortes dhe sidomos dy fëmijëve të tij në moshë të vogël, përkasisht 15 dhe 11 vjeç. Faleminderit të gjithë familjarëve dhe miqve tanë të shumt që ju janë gjetur atyre pranë në këto momente të vështira. Është momenti për të nënvizuar edhe një fakt tjetër ligjor në këtë çështje. Për ligjin shqiptar në fuqi, ndjekja penale dhe dënimi penal që duhet ekzekutuar në rastin e vllajt tim është parashkruar. Rrjedhimisht në Shqipëri për asnjë shkak dhe për asnjë rrethan ligjore, Agron Xhafaj nuk do të bënte asnjë ditë burg. Pra e them më shkurt, për ata që nuk njohin të vërtetën ligjore. Nëse i vëlla do të bënte njohjen e vendimit të tij penal këtu në Shqipëri, dhe do të priste ekzekutimin e tij këtu në Shqipëri për ndërtimin për dënimin në ngarkim të tij sipas ligjit shqiptar, ai nuk do ta vuante atë. Pasi prej periudha prej 4 vjetësh e mbetur për ekzekutim është në fatin 5 vjeçar të parashikuar nga ligji shqiptar. Një precedent ky i zbatuar normalisht në praktikën gjyqësore shqiptare. Unë, si vllai i tij, nuk e nxita as atëherë si vlla, dhe as sot që ti jemi ndershëm, që ai ta kryente këtë akt. Ishte zgjedhja e tij dhe respektoi dhe vlerësoi shumë gjestin e tij për arsye që ai ka shpjeguar vetë publikisht. Ai nuk ma dha mundësinë që të provoja Fatmir Xhafën si ministri i Brendshëm kur të kërkoj që ky vendim të ekzekutoj nëse ndonjëherë do të kërkoj ekzekutimi i këtij dënimi. Kjo do të ishte prova e moralit për mua si ministri. Dhe në këtë kontekst, a është dikush që mundet të më tregoj mua dhe qytetarëve? Cilin linjë ka shkelur sot si ministri i Brendshëm dhe çdo herë tjetër që kam qenë në funksione publike? Çfarë unë nuk kam bërë fare, apo çfarë edhe nuk e kam bërë mirë në detyrën time si ministri i Brendshëm? A kanë më shumë besim sot qytetarët që ka rend dhe siguri në këtë vend? Por kasta e politikës së Bartës nuk di të bëjë tjetër veç se të merret me çfarë bën vllai, motra, nëna, babai, bashortja, fëmijë. Dëshiroj t'ju them miqve të shumë të mi që më kanë shkruar këto ditë me shumë dashamirësi. Miqtë mi, mos prisni të merrem me bashortet, djalin, vajzën, motrat, vëllezrit,
Baxhanakun dhe Kunatin, e disa prej këtyre të pacitëve që më kanë sëmuar mua gjithë të ditë. Pashka se ka shumë për të thënë dhe bërë ndaj tyre në këtë aspekt. Do ju zhgënjej për këtë gjë. Nuk mund ta bëj. Nuk e kam bërë në asë një ditë që jam në politikë dhe asë kam ndërmën ta bëj. Nga fajmiri a ime gjithmonë kam një porosi, që dhe pse nuk janë ata të parët që kanë thënë, por të parët që në fëmiri mua ta ma kanë thënë. Mos i bëj tjetrit atë që nuk do dëshirohe të ta bënin ty. E di shumë mirë që kjo ka vlerë për njerëzit normal të kësaj bote, për njerëzit që kanë cip dhe përgjeshmëri kur flasin. Lidhur me falsifikimin e kodit të procedurës penale, është akuza më qesharake që kam dëgjuar për veten time. Edhe sot nuk ju besoj veshve kur e dëgjoj këtë akuzë. Qesharake, qesharak komplet këta lloj njerëzish, pa pikë personaliteti. E kam të vështirë që të besoj që edhe pse nuk kam asnjë simpati personale dhe politike për ata që më akuzojnë këtë çështje, dhe më duke sinqerisht shumë çudi se si njeriu pranon të jetë dhe të shpallet kaq ignorant. Në këtë rast nuk mund t'ju thuash as spekulant politik. Nuk dua të zgjatem se besoj të paktën për shumicën që ka tentuar sa do pak të mësoj të vërtetën, është i qartë absurditeti i kësaj akuze. Unë akuzohem se si kryetar i Komisionit Ligjeve për të shpëtuar vëllain tim nga burgu, pas kam ndryshuar draftin e nenit 491 të kodit procedurës penale, të miratuar në Komisionin Parlamentar. Pra në çdo rast, pas kam falsifikuar një draft. Dhe për votim, kuvendit i ishtë paraqitur, jo drafti i Komisionit Parlamentar, por drafti i falsifikuar nga unë. Dhe deputetët e kanë votuar pa e pa. Kjo është si logjika e zhvekur. Dhe tani, pas disa muajsh, disa prej këtyre deputetëve, pa pikë turpi, duke pranuar që janë sylesh, vetëm e vetëm që të arrinë qëllimin e tyre të mbrapsh politik, thonë që na hodhi Fatmir Xhafi. Po këtë e thonë me delikatesë. E falsifikoi, thonë, komplet qesharak. Gjithsesi, unë kam detyrimin që t'jem serioz dhe t'u jap përgjigjen që duhet. E para, nuk ka asnjë kontribut timin teknik në këtë çështje si njëri në njëri variant të draftit, ashtu dhe në variantin tjetër. Por e mbroj fort atë, si një nen që është në përputhje me komendën, me kushtetutën dhe teje të dobishëm për qytetarët shqiptarë. Së dyti, kjo pikë e nenit 491 është një standard ndër kontant. Nuk e kemi shpikur dhe as jemi ne të vetmit që e kemi në legislacionin tonë. Është mot a mot përcaktimi i nenit 3 të protokollit të dytë shtesë të komendës europiane për ekstradimin. Për gjithë ata që duan të dëgjojnë, Shqipëria ka ratifikuar këtë konvent që në vitin 1998. Pra ky lloj kushti ishte gjithsesi i zbatueshëm në sa i të përparësisë që marrveshje ndërkombëtare kanë mbi legjislacionin vendas sipas kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Pra edhe amendimi i kodit, i cili reflekton protokollin e dytë, është thjesht një rregullim, nuk është risi. Pasi kjo disiplin është në fuqi që nga viti 1998 për efekt të përparësis që kanë konventat ndërkombëtare mbi aktet e brendshme. Për më tepër, të njëjtën disiplin e kanë adoptuar dhe zbatojnë pothuajse të gjitha vendet europiane. Në të gjitha këto shtete, në rastet e vendimeve gjyqësore në mungesë, ekstradimi është i mundshëm vetëm nëse shteti kërkues jep garanci për gjykim. E për më tepër, ky parashikim i konventës që ne e futëm në kodin e procedurës penale në këtë mënyrë, është reflektuar e zeza mbi të bardhë në ligjin për marrëdhëniet ndërkombëtare juridiksionale, hartuar dhe miratuar në vitin 2009. Pikërisht nga këta që sot janë në opozitë dhe që nuk kanë lënë gjë pa thënë për këtë fakt. E treta, ky rregullim
i ri në kodin e procedurës. Por në fuqi më parë në ligjin e sipërsituar të hartuar dhe miratuar nga këta vetë, nuk ka lidhje fare me rastin e vllajt tim, dhe është sërish një mashtrim i rënd publik. Dispozita e thot qartë. Mbrohen vetëm ata që janë dënuar në mungesë. Pra në kushtet kur nuk është siguruar e drejta për një proces të rregullt ligjor sipas nenit 6 të Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut. Është vërtet që Italia është dënuar shpesh nga Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut, por kjo gjykatë i ka konsideruar si shkelje vetëm ato procese kur i pandehuri nuk ka marrë pjesë dhe nuk ka caktuar një mbrojtës, por është caktuar një mbrojtës kryesisht. Në rastin konkret, Imbla ka qenë i përfaqësuar nga një mbrojtës jo i caktuar kryesisht dhe teknikisht as nuk mund të konsiderohet, besoj si gjykim në mungesë. Për efekt e ekstradimit dhe për i dhoj, në këtë rast nuk jemi në kushtet e nenit aktual 491 të kodit procedurës penale dhe ai nuk do të përfitonte në asnjë rast për këtë shkak në ky nen. Nuk dëshiroj të marrë më shumë kohë për këtë pasi jam i sigurt që edhe ata që flasin, sikur të ishin vetëm pak fare normal në sjellje dhe qëndrime politike, do të kuptonin se sa qesharak janë dukur me këtë akuzë pa bërë qoftë dhe një analizë të thjesht, por vetëm dhe vetëm se si të gjejnë një mundësi për të bërë një lidhje shkaksore midis meje dhe rastit konkret dhe për të gjetur një përgjegjësi timen në këtë rast. Lidhur me akuzat për përfshirje të vllajt tim në trafikun e drogës në Shqipëri. Është komplet një mashtrim dhe shpifje ulët ajo që thuhet në lidhje me përfshirje të vllajt tim në këtë vendari. Marrë të gjitha përgjegjësitë ligjore dhe morale. Nëse ka, qoftë edhe një grimc të vërtet në lidhje me këto akuza. Prej vitit 2002, vllai ka jetuar në Shqipëri dhe është një ndër qytetarët e shumë të këtij vendi që nuk ka pasur pas këtij viti asnjë lloj problemi me ligjin në territorin e Republikës së Shqipërisë. Asnjë problem ligjor. E verifikuar kjo zyrtarisht në institucionet lizbatuese të shtetit, si për këto vite që unë jam ministri i brëndshëm, ashtu edhe në referim të arkivave të këtij shteti, që nga momenti që ai ishte një person madhor në kuptim të përgjegjësisë së ligjit. Nuk kam dashur të merrem me retorika me balt hecit profesionist të këtij vendi. Por tani që këta intrigant dhe shalatan politik, apo edhe të tjerë pas tyre e kaluan cakun, duhet të marrin përgjigjen e merituar. Audio përgjimi i servirur me pompozitet publikut është një sajes e plot, është një mashtrim. Nga fillimi deri në fund, është një manipulim dhe i bërë keq madje. Nëse opozita nuk e ka bërë vetë të, dhe sincerisht nuk dua ta besoj që është ajo nxitësia dhe realizusia e këtij akti skandaloz, ajo ka rënë viktime të tjera. Edhe në këtë rast tregoj se sa ligësi prodhon një pjesë e kësaj opozite dhe se sa e etur për pushtet me çdo kusht dhe me çdo çmim ajo është. E për fat keq duhet bërë një pyetje normale. Kur këta në opozit bëj këtë gjë, çfarë do ju bëni njerëzve të thjeshtë dhe kundërshtarëve të tyre politik, si kur të ishin në pushtet dhe të përdornin instrumentat e shtetit? Ruaj në Zot nga kjo racë e papërgjeshme. Kjo lloj qasje e kësaj opozite, kundrejt pushtetit e bëri atë të bjeri prej interesave, ose të intrigantëve e shtypëve ordinerë, ose të grupeve kriminale. Gjithsesi, kushdo i përfshirë në këtë skandal të madh, do duhet të marrë përgjigjen e merituar. Veprimi është tipik mafios. Fabrikimi i një fakti kriminal të paqen për ministrin e brëndshëm dhe familjarët e tij përbën një shantazh kundër institucioneve publike të sigurisë. Ndaj do t'i kërkoj sot publikisht prokurorisë veprime të shpejta dhe energjike për gjetjen gjitha tyre që janë përfshirë në këtë aferë kriminale dhe dënimin në mënyrën më të merituar. Unë nuk e kam pasur zakon asnjëherë që të flas kuturu, por është e qartë
që e gjitha çfarë ka ndodhur këto 3-4 ditë e fundit ka një orkestrim me një qëllim të caktuar. Ligësia politike dhe njerëzore e një pjesë të opozitës dhe kryesisht leadershipit të saj. Diletantizmi politik i opozitës, interesat meskine të kësaj opozite janë përbashkë me interesat grupeve kriminale dhe subjekteve të caktuara brenda dhe jashtë sistemit të kalbur të drejtësisë. Opozita me keqardhje e them, por ka rënë në batakun intrigantëve dhe shantazushte të rëndomtë. Të rrësuar në logjikën e tyre, ata kanë vendosur të bashkëpunojnë edhe me diellin, vetëm që kjo qeveri të ikë nga pushteti. Pavarësisht dëmit të pallogaritshëm që mund të shkaktojë këto momente delikate edhe vetë procesit të integrimit evropian. E kuptoj që shumë janë të friksuar nga çfarë po ndodh me reformën në drejtësi dhe me punën dhe rezultatet që po arrin policia e shtetit. Por duhet t'i garantoj të gjithë këta, pavarësisht se ku janë dhe nga janë. Se edhe nëse unë do të kisha ikur nga kjo zyrë, çfarë është bën nga unë, nga kolegë dhe bashkëpunëtor të mi, nga partnerë ndërkombëtar, nuk mundet të zhbëhet më. Shumë shpejt, edhe SPAK, edhe BKH do të jenë në funksionim. Kështu gjithnjë më shumë, krimi do të mbas terren. Unë jam këtu për ta përmbushur sa më mirë këtë mision që ka marrë për sipër. Dije si ideues dhe drejtues i procesit të reformës në drejtësi dhe sot si ministër i brendshëm. Nëse mendoni se më poshtni me sulmet tuaja, gaboni. Thjesht, unë nuk kam frikë. Askush nuk mundet të më shantazhojë. Askush nuk do të mund të më pengoj në arritjen e qëllimeve të larta. Të shërbej për atë se çfarë kam marrë përsipër të bëj, së bashku me bashkëpunëtorët e mi dhe me mbështetjen e partnerëve. Luftë pa kompromis me krimin. Gjithmonë në zbatim të ligjit, në shërbim të qytetarëve dhe vetëm të qytetarëve. Këtyre të fundit u jam shumë i njohës për mesazhet e shumta mbështetëse dhe inkurajuese që kam marrë prej tyre në këto ditë si asnjëherë tjetër në karrierën time politike. Ju falenderoj të gjithë. Po, zoti Rusta? Ju lutem një prezantim. Arsen Rusta nga Reporter të televizion. Zoti Gjava, sa po thatë që interesat caktuar ju kanë shantazhuar. Në event kur shantazhohet ministri Prënçën, si mund jetë siguria për qytetarët dhe deklarua që ajo është gjithçka një sajes. Keni bërë një ekspertizë pak në qoftë edhe me ekspertët më të mirë që ka policia e vendit deri në këto momente? Faleminderit, policia si institucion dhe qëllë individ saj, në asë një moment nuk janë përfshirë premene të historikë. Në asë një moment. Dhe qëllë individ saj, në asë një moment nuk janë përfshirë premene të historikë. Në asë një moment. Kështë e vërtet, që të kam bërë në vlerësim të asaj audio, në agjensi shumë të njohura ndërkombëtare, me përgjigjen e cilës jam njohur dje, dhe sot jam këtu për ta thënë këtë. Zoti Gjava, a keni menduar në njëherë gjatë ditëve për dorëheqjen për të lënë organet e drejtësisë që të jetojnë të pandikuara nga pozicioni juaj si ministër i brendshëm? Dhe pyetja e dytë, unë në fakt futem tek ajo kategori njerëzish që mendojnë që nuk keni përgjegjësi morale për të afërmit tuaj. Por çfarë përgjegjësi morale mund të kenë policët, të cilët në formularin e vettingut janë pyetur edhe për të afërmit e tyre të lidhur me krimin? Faleminderit. Në asë njërë asë nuk kam menduar që ti jap dorëheqjen për të shkak. Do t'i jap dorëheqjen për çdo shkak tjetër që kishte lidhje me mua dhe me përgjegjësitë e mia në zbatim të ligjit dhe përballë qytetarëve. Për sa i përket përgjegjësive të policisë, në ose më saktë asaj që spekulohet lidhur me vetimin, të gjitha ata që bëjnë
këtë deklarim, tregoj një dënd saktuar, komisioni I duhet të provoj që kjo mardhëni, kjo lidhje ka ndikuar në mënyrën, në figurën e ti, në veprimin e ti që tjetë shkak për përgjisi. Zërë Ministrë, Andrën Alabani, për respektu e përqon. Në fakt, ju datë shumë informacione dherë diku bëdhe një nga kulpa të atyre që ka shtën dherë dhe një. Ne të parët, kemi qenë shumë interesuar të investigojmë dhe të shikojmë se çfarë shihet për të këtyre akuzave dhe të shkohet deri tek e vërteta. Pyetja e parë do ishte, këto dokumenta që ju sapo na thatë, dhe vot publike dhe për opinionin publik, a jeni dorëzuar në parën prokurori sepse dihet që prokuroria e përgjithshme ka nisur tashmë nga ana e saj një hetim në lidhje me këto akuza dhe insistoj sërish tek pyetja e Elias, e cila ju kërkoi ju thatë vetë që unë nuk kam as frikë në shantajët dhe asë në sumë politike. Atër, pëse nuk kemi doreqen për të vënë për para e timit dhe për të qenë më transparent edhe më gjyveshur nga imuni, nga imunitet juaj si minister, dhe me ndoni që e gjithë kjo histori është një fars, është apo ka dhe informacionet të tjera, keni urëntuar dhe diku, dhe fritet që ju nuk keni pranuar që në fillim të itin doreqen pavarësisht se kërë minister o ka kërkuar. Mund të Zbarë një paka shumë, të vërtet në vetë kësaj, për të mbjerit. Zbarë nuk ka një qështje për cilën unë duhet qojnë dokument në prokurori. Ata që kanë një qështje, kanë quar dokument në prokurori. I la në rasi konkret, ka shkuar në prokurori, ka bërë kalëzim, ka dhënë dhe deponime, dhe ka bërë gjithë veprimet e nevojshme si pas ligjë. I dhe me doreqen, kryeministri nuk ka kërkuar asnjëherë doreqen, për këshërin tuaj. Dhe nuk shoqin asnjë gjë, asnjë shkak, asnjë arsye për doreqen time në këtë rast. Përshëndetje, Juliana Bezat nga News 24. Pyetja ime është, siç e thatë edhe ju, vllai juaj ka qenë mbrojtur me një avokat dhe ka ndjekur gjithë procesin e tij në Itali. Pse duhet kjo zhurmë mediatike që u përfshinte edhe ju, që ai të dorëzoi në autoritetet italiane dhe të kryente dënimin që pavarësisht se i ka bërë një moshë të re? Sërish është një vepër penale kryer prej tij. Besoj se i ka dhënë ai spjegimet në deklaratën publike që ka bërë çështje ti dhe i ka dhënë spjegime. Se nuk është një situatë shumë e zakonshme që dy vlezër njëri tjetër ministri i brendshëm. Sigurisht, po. Për pjesën e tij ka dhënë ai. Mariglem Ullaj, Ora News. Në lidhje me akuzat ndaj vllajit tuaj. Çfarë sa kohë ka qenë në kërkim ndërkombëtar? Dhe pse nuk është zbatuar një urdhër arrestim ndërkombëtar lidhur me akuzat që ka bërë kryesisht opozita dhe a mendoni që hetimet për ekspertizën që ka nisur tashmë nga prokuroria do të ndikohen nga pozicioni juaj si ministri i brendshëm? Faleminderit. Spari sipas gjitha dhënave që kam zyrtare nuk ka pasur kur një kërkesë një përkërkim ndërkombëtar nga pala italiane dhe as nga një kërkes një përkërkim ndërkombëtar nga pala italiane dhe as nga asnjë shtet tjetër në ngarkim të vllajit tim që ta vinte në lëvizje policinë e shtetit, prokurorinë dhe organet e tjera. Sa përket hetimit, unë nuk jam pjesë e çështjes penale që të pengoj hetimin. Ambrozia Meta nga Fax News, Zoti Gjafa, a keni ju informacion se cili është statusi aktual i shtetasit Agron Gjafaj në Italia, është marrë i në pyetje, kur pritet që dhe dalë para gjykatës për ndoshta një riverifikim, dhe së dyti në kohën që keni qënë Ministrë Drejtësie, ju jeni autori një prej ligjeve më të rëndësishëm, ati antimafia, si pas se cili dhe momentin që një familjar, një person dënohet, familjarit e ti pasuria e tyre, kalon një sitën e sekuestrës dhe të barës të provës. Ju a do të zbatoni ligjin që e keni hartuar vetë, e keni miratuar vetë? Faleminderit. Po, faleminderit. Unë nuk besoj se duhet të jeni kaq një djeni që ja ishë proces penal i mbyllur, thjesht është në ekzekutim dhe i ka shkuar atje vullnetarisht për ta ekzekutuar vendimin. Përsa e përket ligji antimafias, ligji godet pasojnë e personave të dyshuar,
që ligji veprojë duhet të ketë të dhëna të besueshme që pasuria të jetë produkt i vëmendjes kriminale. Dhe jo në çdo rast. Spari nuk ka një çështje konkrete të hapur. Nuk ka pasur më spaku. Dhe në së dyti, në dijenin time, nuk ka imblan, nuk ka pasuri të kësaj natyre. Mbetet që ta investigojnë organet përgjegjëse. Andi Qosja, ABC News. Opozita paralajmëroi se do të vazhdojë protestën deri në dorëheqjen tuaj. Si do ta kaloni këtë situatë të çapa? Pyetja e dytë drejt pyetjen e parë, duke bërë detyrën time në përgjegjësi të plot në raport me kushtetutën dhe me ligjin. Ju jeni subjekt i ligjit antimafia, si person që keni edhe një njohuri juridike. A jeni pjesë e këtij subjekti? Në kuptim teorik të ligjit po, në kuptimin praktik jo, për sa kohë që nuk ka ende një çështje të tillë dhe nuk ka një akuzë të tillë. Opozita deklaron se nuk është ekzekutuar një urdhër aresti ndërkombëtar për vllain tuaj pasi ai kishte ndryshuar emrin në gjendje civile. Sa shënton kjo? Mund t'i bëni kërkesë policisë shtetit, prokurorisë së Republikës, që t'u japi gjithë informacionin e nevojshëm. Në asnjë rast, në asnjë formë nuk ekziston një kërkesë ndërkombëtare ndaj vllait. Të nëse s'ka pyetje tjera, faleminderit. Shumë faleminderit. Çorë. Çorë. Çorë.